Miq të dashur, mirëmëngjes, nisim edhe sot një ditë të re të bukur me emisionin në shtëpinë tonë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Sot është e premte dhe kur është e premte ju e dini se çfarë ka, është dita e anvisave për më tepër që sot kemi jo dy anvisa, por kemi një çift të cilët do të na habisin me historinë e tyre të dashurisë. Dhe jo vetëm kaq, besoj do të na habisin edhe me gatimet e tyre, sepse është një sfidë interesante ku bëhet fjalë për gatimin dhe ku ndodh midis burrit dhe gruas në këtë rast dhe do të kemi dy personazhe vërtet interesante. Dhëndri është shqiptar, ndërsa Anusja është me origjinë ruse, ka lindur atje, janë njohur në Itali dhe më pas kanë vendosur që të jetojnë në Shqipëri. Për më tepër për historinë e tyre do t'jemi vetëm pas pak, por mbi të gjitha edhe për recetat që ata do të përpiqen të sjellin sot sipas traditës së gjithë secilit. Dhe natyrisht para se të gatuojmë, duam t'ju njohim me pyetjen e ditës së sotme dhe dhuratës që do të vijë nga Atom Computers. Është momenti që ju tjeni protagonistët kryesor dhe pyetja është kjo, ja u thot Flori. Po, cili është organi i frymarrjes së njerëzit? Është pyetja për ditën e sotme dhe dhurata është fantastike. Gjithmonë nga Atom Computers bëhet fjalë për një mouse, një ngjyrë pink kësaj radhe, që mund të jetë për vajza, për zonjusha apo edhe fëmijë të vegjël. Kështu që nxitoni më një herë tani të shfrytëzoni minutat tuaj, sepse këto janë minutat tona, por edhe tuaj në të njëjtën kohë për të qenë fituesit e ditës së sotme. Ndërkohë nga ana tjetër, kujtojmë që edhe dhuratat që jepen për anvisat tona janë po kaq speciale të mundësuara nga BCTV. Dhe meqense ishin dy sot, vendosëm që të dhuronim dy tigan, të cilët mundsohen gjithmonë nga BCTV. Janë këta që shikoni këtu në ekranin tuaj të shtëpisë, kështu që nuk kam pse të zihen. Njëri bën skuqvezë të mëngjes, tjetri bën krepat nga krahu tjetër. Dhe zhvendosemi më një herë për t'u prezantuar tashmë me dy miq tan. Alia, mirë se erdhe. Përshëndetje. Eno, kënaqësi. Eno Mirserde, Eno Bajrami dhe Alia Çernobrovkina. Bravo. E thash mirë? E lexova një 10 herë, mos më mërzit, nuk jam kaq i zgjuar. Alia Bajrami. Ë? Akoma jo. Ai do ishte, po çështje teknike. Mirserde, sa mirë që jeni sot këtu me ne. Faleminderit. Edhe ne jemi shumë kënaqur. Gjithashtu. Ne tham pak më parë që ju jeni çift tashmë, jeni ndoshta nuk i keni ndryruar mbiemrat, por ama keni një histori shumë të bukur, jeni njohur në Itali, në Firenze dhe keni vendosur që të ktheheni në Shqipëri të jetoni, apo jo? Po. Është e vërtetë, domethënë nuk është thashë them. Ai vështoni është shumë i saktë. Alia pra ka ardhur në Shqipëri për Enon. Po. Si të duket Shqipëria, Alia? Bukur, kam mësuar këtu edhe kam gjërat që më pëlqen. Ke mësuar edhe gjuhën shqipe shumë mirë? Jo. Jo, jo. Ne na duket shumë mirë me të drejtën. Dhe flet. Por akoma po do të studioj më shumë se. Në shtëpi kush gatuan më shumë, Eno apo ti? Alia, e kuptova. Ka filluar të pëlqen më shumë kuzhina ruse kohët e fundit apo jo? Në fakt është kuzhinë shumë e veçantë, është e lehtë. Nuk është se ka vetëm sallatën ruse, domethënë, nuk ka vetëm sallatë ruse. S'ka vetëm sallatë ruse. Sa ajo është më e famshmja këtu tek ne. Pra thuaj që Alia është një anvis shumë e mirë në shtëpi. Në fakt ndoshta është edhe detaj që unë u binda plotësisht që me realën për gruan time. Vërtet. Se ndodhe kur ishim student, kishim miq përbashkët, studentët ndajnë shtëpitë e tyre. A, e kuptova, ti nuk ishe çat hajës, dije të gatuaje edhe kështu gjetë mbështetje. Pasha rastësisht duke gatuar dhe thash po. Ti të thon ti merret në nivelin 100%. Gatuan si duhet. Do ta demonstrojmë këtë gjë në sfidën e ditës së sotme, po Eno po na parashikon në një farë mënyre që Alia do t'ja dalë mban apo jo. Çfarë ke vendosur të gatuash për ne Alia sot? Unë nuk do bëj gjërat që nuk din ju, edhe do gatojmë sot sallatë ruse origjinale, ashtu siç gatojmë ne në shtëpinë tonë në Rusi. Më në fund do ta kuptojmë se si bëhet tamam sallata ruse, se ngelen duke ngrënë vetëm bizele me kështu me majonez. I kam edhe për mamin tim këtë. Kështu që do të kemi atë recetën origjinale që ne shqiptarët e duam shumë kryesisht për vitin e ri. Por pse jo me Alin, do të kuptojmë që mund ta bëjmë edhe gjatë muajve të tjerë. Ti e gatuan shpesh sallatën ruse? Jo shumë shpesh, por me kapet disa herë nostalgjie. Edhe e bën sallatën ruse. Do nga krau tjetër Eno, ti me çfarë do na surprizosh? Atëherë unë mendova për një diçka ndryshe. Brusketa është në thelb, por do një brusketa mix. Në shije të ndryshme. Pra një kështu, një shije pak më ndryshe, pak më rafinuar për
këto pazitë tuaja kështu shoqërohemi nga një gotë verë. Do na hapo Rexi. Duket romantik si djalë. Do na hapo Rexi nëna dhe pastaj i marrim kaloritë e duhura me sallatë ruse në fund. Më vjen mirë që do të jem me Alja se do të fitojmë ne sot. Mendoni se do të fitoni, thjesht mendoni. Ja, do ta shohim deri në fund. E mora sinjalin nga Eno, kështu që ti lëm vetëm vajzat. Faleminderit. Faleminderit. Kështu që do japim më të mirën tani Alja, do të sfidojmë meshkujt dy bjonde, s'ka të ndonë ndryshe. Që që nisim me njerë, le të shpjegojmë cilët janë përbërësit për të bërë sallatë ruse, çfarë do të duhet? Oke, në fakt, çdo familje ka specialitet e familjes, edhe, por ne do marim atu që është originale, edhe pastaj mund të... Bashkojmë dhe me gjërat të tjera, nëse duam. Jo, ne duam ato originale, se kështu vete bëjmë, ne bashkojmë me lloj-lloj gjërash. Oke, në rregull. Atëherë, ingredientet edhe në sallatë ruse shumë rëndësishme është majonez. Edhe sot do bëjmë majonez vetë. A, e shikon, këtu fillon sekreti i parë. Ne blejmë majonezën gati përgjithsisht dhe bashkojmë me perimet, por Alja do të na tregoj si ta bëjmë majonezën vetë, jo me stil shqiptar, me stil roz. Pra nis nga majoneza. Ndërkohë që përbërësit e tjerë janë ata të zakonshme. Shoh që kemi patate. Po, kemi patate, karrota, kemi gjok spule. Po, gjok spule. Vers të zjera. Vërtet. Pse me gjok spule bëhet sallata ruse? Ose me gjok spule, ose mund të jetë mish viçi. Po me mish do me thënë. Ne bëjmë pa mish këtu në Shqipëri. Po, ose është një salmon tradicional. Jo salmon, salam? Salam tradicionale, edhe ato bëjnë, por zakonisht me gjoks, edhe gjuh, mund të përdorim gjuh nga... Sa interesaja, po nga të regon disa sekrete se unë për shumë nuk kam përvora së njërë një salatë ruse që të ketë edhe mish, salam, brënda, gjithë në vetë me perime. Po pa tjetër dojët, kjo është shumë interesante. Që këtu e kuptoni që është një salatë ndryshë nga jo Rusia, që keni ngrën për gjatë gjithë jetës tuaj. Oke, kemi dhe vezë, apo jo? Po, kemi vezë të zjera, edhe kemi kastravec të turshi, edhe pizele, po, pizele. Super. Po, arët dhe arët do të përdorë? Jo, arët do përdorë burë. I ka, e, në, i kemi përburim, edhe pse i kemi vendosur këto. Eshtë sekreti asaj. Oke, shumë mirë. Ndërkohë, këtu kemi... Këto kemi për majonez, atëre do të përdorim për majonezën vezët, por jo komplet, por me pjesë... Të bardhën apo të kuqën? Jo, të kuqën. Të kuqën, pra do përdorim. Nisim e njerë pra të bëjmë majonezën se fillim se perimet i kemi zjerë para prakish, gjithë shka i kemi zjerë para prakish, por majonezën e sekreti parë. Nisim Alja me vërte tani nga puna, cili është hapi parë, qëfar do të bëjmë? Mund të filloj me salat, pas taj bëjmë... Majonezën, se majoneza bëhet shpejt. Po. Okej, si të duash i, fillojmë. Fillojmë e njerë. Edhe tani do marim të gjithë përbërësit, edhe të aprem me kubiket, edhe sekreti është të presim pak të vogla. Të vogla, pra në kubik të vogla. Okej, fillojmë e njerë. Po. Unë do marë para patate, po. Edhe të filloj. Fantastike. Këto produktet i njënin, po që kishte brënda mish, që kishte vez, do me thënë janë këto sekretet e recetës originale dhe sa mirë që po na e të regon. Alja, sot e në thaj që ty të pëlqen gatimi. Po, unë po pëlqen shumë të gatuaj edhe unë ma receptet nga kuzhina të gjithë botës edhe unë pëlqen të eksperimentoj. Pra nuk është të gatua vetëm kështu stilin rus. Bënë edhe italian, përse edhe italian i përqenë se ke jetuar, apo jo? Po, pa tjetër. Italian është kuzhina që shumë shishme, shumë famshme. Dhe ke mësuar shumë receta nga kuzhina italiane? Po, pa tjetër. Pastat, besoj, makaronat, a? Pasta, pizza, edhe mishë, ata salatët, të gjithë. Ata ka shie shumë shishme. Është një gjë që ti e bënë në qef, Alja. Nuk është se... Ka raste për shumë njërë si nuk e duan gatimin, por e bëjnë se duhet të bëjnë, duhet të gatuajnë për familjarët, por ti e pëlqenë këtë gjë, të pëlqenë shumë. Po, zagonishtë të në pëlqenë, por tani e kemi fëmi të vegjel edhe
S'kam shumë kohë të bej si do unë, se disa herë si që thosht ti, se do të bej shpejt. Dhe ti e mama e dy fëmijëve, apo jo? Po. Që janë djalë, vajzë? E kam edhe djalën edhe vajzën. O, sa mirë, lumë si ti. Djalë është i madhe, apo e... E madhe është djalë, është 4 vjeqë. 4 vjeqë dhe quhet? Quhet David. David, e ke zgjedhur ti emrin, apo e no? Bashk. Bashk të dy, aha. Edhe kemi vajza, është një vjeqë që gjusëm, Sofia. Sofia, ti kesh me jetë dy mrekulli që ja u kanë zbukuruar jetën, apo jo? Po, shumë. Edhe të lovim pak, se janë të dy të veqën. Janë të veqën, po, por na jep shumë emocion të mira. Shumë lumëturi. Oke, vazhdojmë edhe gatuar. Por, kur flitet për fëmijët, gjithmonë ndodhë që të shpërqëndrohesh, ndodhë natyrshëm. E no, është një babaj mirë të ndihmon me fëmijët. Po, e shumë e mirë, e no, edhe me ndihmon për qëto gjenë e shpi, edhe me fëmijët, do me thonë... E ke ndim pra? Po, po. Por, a i provon të bej gjerat sa më mirë se... E vërtet. Ka mundësi, po. Edhe punon, kështu që përsakoje edhe në punë, do shtë ndonjerë mundësit nuk përputhen me dëshira. Ndërko, Alja ti je një arkitekte tani, jam kurioz dhe të di në Shqipëri, e ke vënë në zbatim profesionin tënë, pra ke punuar se arkitekte? Po, kur kam ardhur të banoj në Shqipëri, se buri ime ka studio për dizajn, edhe unë jam dizajner, arkitekter, unë bej dizajn, po. Edhe kemi filluar të punoj bashk, edhe ashtu vazhdojmë. Pra bashk. Pra gjithë shka e bëni bashk, është shoku ytë më ingushtë, përvecë është burri ytë. Po, ashtu duket. Jam kurios dhe të di momenti që vendosë të vje në Shqipëri. Si ishte për ty vendimi që të lije Italinë, të lije Rusinë dhe të vje të jetoje në një vënd që se kishe vizituar më parë, apo kishe ardhë më parë në Shqipëri? Jo, nuk kam ardhur, kam ardhur për herën e parë kur me kaftuar e në të vi, edhe ashtu. Të pëlqeu erë dhe para, apo kështu e kisha? Unë isha qikë që ditur, se isha qikë vendi ndryshën nga ato që kam parë, se kam udhëtuar shumë para, edhe isha... Vëndiri komplet gjyrat të reja. Po, nuk e ma gjenoj e qa mund të shikoj këtu, qa mund të gjej këtu. E pra, do me thënë ishte pak e vështirë, po themi vendimi për të ardhur këtu. Në filim po, pa tjetër, se është... Vendire për mua. Njërës është një e këtu që të kishë, mishë, mikesha, të afër. Por, për fatësi ime, familia Eno me kanë ndihmuar shumë të ambjetohet, edhe Eno me kanë ndihmuar shumë, edhe për këto isha me lehtë për mua. Ama, kishëm një ndryshim. Kur keni njërës shumë të dashur që të ndihmuar është. Fantastike, në fakt, dhe përveç e tjere, ndryshën nga Rusia, ne jemi një vënd me shumë djela, një këto të pëlqeu kjo që? Apo jo, jemi suar të mungon një ftoht të Rusis? Jo, me mungon shumë në fakt, por jo në shpi, se... Në shpi është ngrotë. Nuk mungon ftoje. Me gjitha të, do përse në shpi nga të ndryshimet, jo dhe shumë të mja, por tani jemi suar, kanë kaluar plot 7 vjetë. Po, 7 vjetë jam këtu, do mbushet në verë. Po, me gjuhën Shqipe, Samira ke dalë vërtet komplimente, fletë shumirë, se nuk janë shumë vite që jeton këtu. Jo, po ka njërës në botë që gjuha Shqipe i duket më e vështira dhe nuk e mësojnë dotë. Në fakt është pak e vështirë, se është gjuhë ime e katërt, dhe nga të gjithë që njohë unë është me të vështirë, por kur... E kam shumë praktike që të ditë. Po, se ti e dëgjohën, fletë. Po. Fëmijët flasin Shqipë, apo jo? Fëmijët flasë për momentin edhe rusisht, edhe Shqipë. E flasin pra edhe rusisht. Po, të du, David fletë me shumë, se vajzë është i vogël. Por David i shkonë shumë mirë me dy gjuhë. Osa mirë. Edhe komunikonë edhe rusisht, edhe Shqipë, se... Shtu që... Po rritet dhe po mësojt Davidi, por naturisht edhe Sofit do mësojnë që të flasin të dyja gjuhët e prindërve. Dërko kemi 15 minut akona, daljen të përfundojmë recetën, duhet të nëzitojmë se mora me mua betu në Aljan. Po, ne flasim edhe, ne kemi shumë punë, se do prejmë të gjitha shpejt. Ja, tani po prejmë karotat, të cilat duhet në kubik të vejgjë.
Patatën kemi prerë pak më të madhe, pak në masë më të madhe se karrotat. Edhe të gjithë do të bëjmë me kubiko vogël. Gjithçka duhet jetë e vogël. Unë të provoj të bëjmë me shpet edhe do bëj disa në një herë. Se ne zakonisht kur gatojmë këto salate, je shumë të drejtë se gatojmë gjithmonë për vitin e ri. Edhe juve, do me thënë. Edhe bëjmë muhabet, bëjmë këshu, nuk... Edhe zjatë... Kemë shpetë të shpetë, pra ndaj unë mesove edhe unë... Jo, e vërtet, dhe ka rasti që salata ruse të shkonë edhe 3 orë, do me thënë. Se ne i kemi zirë para prakish, se po të mos i kishim zirë, në da ishte dashur kjo koha i gjatë, do të amerë një mështruar. Ne fillojmë të aprigatisin ditën para. E bëjmë kështu me Terezi. Me gjitha të, kemi bërë 2 kokra patate, në rasin konkret, ishin diku të 4 karota, mos gabohan, të cilat i kishim zjedhë për këtë salatë ruse, janë 3 kokra vest, të cilat i janë zjerë para prakisht, një gjokë spule, që gjithashtu është zjerë, dhe sigurisht pastaj procedurat e tjera për të bërë majonezën, do të nga të rëgoj Alja Rrugës. Ndërkohë, gjatë kësaj periudhe punon më pak në punë se duhet të kujdesesh për fëmijën? Po, fikse. Unë për momentin më shumë më morët fëmijët se siç kemi folur ata do shumë vëmendje, po. E vërtet, është momenti tani kur që le të punoj e në më shumë tani, sa të rritën pak fëmijët. Është detyra e ti, sepse janë shumë afër në fakt fëmijët, ti keni bërë shumë afër me njëri tjetër, apo jo? Po, ashtu kemi menduar se ne duam fëmijët të jenë njëri të ketë njëri tjetër, po edhe si shok, edhe kur ka diferenca jo të mëdhaj, ata ka me shumë interes për bashket. Pra ka qënë zjedhje, personale për t'i bërë kështu. Do me thënë dy do bëni, nuk keni plan për ndonjë të tre. E, jo. Njëherë jo. Pas ta shojmë e bëjmë, kur të rritën këta, si djetë. Me gjitha të mishë, për ta lëmë pak edhe Alian që të presa një gjoksin e pullës, unë nga nga tjetër duat ju kujtoj edhe njëherë se është momenti të dërgoni mesajët tuaj, e keni komplet apsirën për vete, përsa i përket pyetjes e ditës sot me cili është organi i frymarrjes tek njeriu. 566-66 për gjithju që në shkruani, mesaje nga Shqipëria dhe 55099 për gjithju që në shkruani nga Kosova, naturisht, dhuratën e prezentuam edhe pak më parë, me gjitha të rikujtojmë nga Atom Computers, vjen një mouse shumë e bukur në pamje, për mbi të gjitha shumë funksional, shumë i lehtë për të përdorë, sidomos për ju që kaloni orë të tëra para kompjuterit, do të ishte një dhurat ideale. Ndërkohë ju vazhdon dërgoni mesazhet, unë kujtoj që nga ana tjetër kemi dhe një super dhurat për Alian ose për Enon, se do të na duhet kohë për ta zbuluar deri në fund të kësaj sfide. Janë këto dy tigan fantastik, të cilat vinë në një paketim të vetëm në 2 masa të ndryshme, të mundësuara nga BCTV, nga Chef Collection, një cilësi maksimale nuk ngjisin dhe ja u bën jetën më të lehtë për të gjithë ju që gatuani. Edhe po fitove ti, edhe po fitoj Enon, në duart e tua do përfundojnë, apo jo? Këto tiganët të cilët do të ndimojnë shumë dhe do të bëjnë shumë punë. Enon, realisht me gatimin nuk është shumë i zoti, e kështu po të regonë të? Aji ka qef të gatoj në fakt, por s'ka kohë besoj. Nuk ka kohë. Kanë të një pjatë shumë të mirë që Enon e bënë më të mirë se ty Alja. Eshtë mirë me salatët, edhe aji ka... Shumë pasion për salatët, për mendimim. Ato të pëlqenë ty më shumë. Tek të tjerë të thuam, mos i fut duart se i bëj vetë më mirë. Fantastike. Ja, kemi prerë edhe gjoksin e pullës, ndërkohë tani? Bëjmë edhe vezët. Edhe vezët. Dhe jemi duke bërë atë rutinën në fakt, që presim të gjitha produkte dhe i bashkojmë bashk në një tas. Këtë dim të bëjmë të gjithë. Kuriozitet në më të madhë dheri tani e kemi për të ditur si do të bëjmë majonezën si pas stilit rusë. Kjo dalem si qërshim dhe torten edhe... Po, e vërtet. Se të gjithë ka recetit ndryshëm. E vërtet. Por unë do bëjë ato që është originalin nga kohë e sovjetikës.
di shumë receta origjinale, ke mësuar, ke qenë një nga ato vajzat që e ke pasur qef kuzhinë dhe kur ishe e vogël apo kur dole më vete? Jo, se kam tradita në familja ime dhe gjusha ime ka gatuar shumë edhe mami, do më thonë ne kemi rritur në koha bashkje sovjetiko edhe s'ka qenë shumë produktet në duçan edhe gatuan po, çto gjë vetë edhe maj men se kemi gatuar edhe shumë bulmet në shtëpi edhe ashtu kam rritur unë. Ditë e gatuash, do të thënë edhe të bësh kos për shemb. Po, po, patjetër. Unë po bëj edhe kosin në shtëpi edhe ato që kemi ne si gjis. Vërtet. Kefir, po. Bravo. I bën këtu në Shqipëri apo tani ke gati? Ka shumë gjëra, në fakt ushqimet këtu në Shqipëri janë shumë të mira, shumë të freskëta edhe më pëlqen këto pjesa këtu. Se mund të gjej çdo lloj edhe do jetë shumë freskët edhe vërtet shumë të mirë ushqimet. Kështu që ke më të thjesht, pra të gjesh përbërësit. Po. Ndërkohë në Rusi kthehesh her pas here apo tani me fëmijët e vegjël është pak rrugë jo, gjatë? Jo, në fakt nuk është aq gjatë rrugës, është vetëm 3 orë larg nga këtu, edhe ne shkojmë shpesh në fakt edhe vizitojmë se kam familje andej. Po. Që të merr malli patjetër. Po, patjetër edhe David e pëlqen në Rusin? Sa ai kupton më shumë ndryshe nga vajza. Po, ai ka qef edhe aty. Edhe e qënë e pasere, që ta di vënd lindjen e mamit, ku është rritur mami. Në fakt edhe vetë lindjen edhe Davidit, se aty ka lindur. Aty ka lindur dhe Davidi, po vajza? Edhe vajza. Pra e ke lindur në Rusi? Po, në Mosk. Mirë ke bërë në fakt, aty ke pasu një institutë të ndimonin, apo jo? Fiks, e dini punën. Sepse në momentin që vendosë që edhe është në jetë një fëmi, do të kesh edhe ndimon e njerëzve të tu të dashur, dhe mos kur është për herë të parë. Po, është vërtet edhe... Ndërko familjarët e tu vindë në Shqipëri? Po, edhe ata vindë. E për si duket Shqipëria? Shumë mirë, vjenë qëto vitë. Vinë për plashë? Për plashë, po. Por mami im vjenë me shpesh, se edhe të një ndihmonë edhe me fëmijët. Po. Kështu që ato e preferojnë Shqipërinë, janë mësuar tani? Po, pa tjetër, se është shumë mirë këtu, se ka edhe përpushimin e deti e kemë rekuli edhe... Stina i verës është shumë vapse. Ne s'kemi detë në Moskë dhe ne do të shkojmë dikuta për plash. Kur jetoje në Rusi, ku i bënit pushime? Cilë është vëndi preferuar? Unë në fakt nuk shkova në një vend. Unë qëto herë ka ndryshuar vendin se... Për shambu, nuk i di, ne pëlqem vendet pak larga, se janë të preferuar, janë Turqi, Egjipt, Malezi në fakt. Edhe atat... Duhet të udhëtonit pra për të bërë pushime. Po, edhe kjo është pjesë të bukur në fakt, se mund të shkosh qëto herë në vend të ndryshëm edhe ta kënaqesh. Ndërko momenti kër vendosë të ndiqe studimet në Itali, ishte zgjedhje personale Italia? Unë mendova ta studioj për arkitekturë, se kam pasion për shumë vitat. Edhe zgjidhja ishte lehtë, se në qoftë se mendosh për gjithçka bukur, është Itali, pa tjetër Itali. Pra, Italinë e dashuron, e shoh. Sa vite ke jetuar atje? Unë kam jetuar një vit, edhe pastaj kam punuar me italianet, kur mbarove studimet, kam... theur prapë për të punoj dhe kam punuar për 2 vitë aty. Pas taj një e enon? Po, pas taj në baron e tali, fillon Shqipëria. Fillon Shqipëria, fillon një epok tjetër. Për shumë si gjitha vajzat që mendojnë Alia, kur do të martohen, kur do të gjenë njëri unë, e jetës kishe menduar për shumë që do të martohesh e jashtë vëndin të në minjë të huaj? Vita eshtë pa parashikueshme dhe unë... Zagonisht nuk di se kjo gjërët ata ndodhet pa pregatisje, pa planifikime. Edhe kjo gjë bukur, në fakt. Ishte një sfidere në jetën tënde. Po. Mi që atë me kastravet do t'i grim të gjitha, në duhet se besoj mjaftojnë edhe aq, apo? Jo, do jetë me shumë, se ato jepen shia shumë bukur. Duhem pa tjetër pra për të ndryshuar pak shien, për t'a bërë pak më të tharët, të?
Po, ato jepet se ata të gjithë ingredientën janë qikë, si qënë, jo pa shie, por ata... Janë atë shie në mbë, gjitha po, njësoj, gati. Por, këto do bëj kontrast. Aha. Edhe në fakt nuk është ashtë shumë, se disa njëre se di se pelqen me shumë. Po, kjo pasaj mbetet shie personale, apo jo, se sa mund t'i hedhe? Po, po, fix. Se ne zagonisht mbejmë, pastaj përdhjemë edhe shojmë qa, qa mungon. Tani duhet filloj me majonezën, a kam fluturuar minutat, duke diskutuar për jetën e Aljas, dhe vazhdojmë me njëherë me majonezën, mund t'i kalojmë këte. Po, tani, për majonezë do bejmë, do marim vez, por marim vetëm ato pjesët që janë kuqe. Dhe do të na duhen 3 kokra vez. Po, 3 kokra vez. Ja, se duhet bërë me shumë kujdes, apo jo? Po, kjo punë që të mos nga të rojë, njëra tjetër, një apdalo këtu dhe vezën tjetër. Ndërko kemi dhe limoni, kjo është shumë rëndësishme. Nga limon do shtrojmë lengu, e në qofë se mund të më ndihosh. Me njëherë, pra ndaj e mora edhe unë. Po, na duhem 4 lukë. Qaj. Okej. A ishtë të duhet limon, ka të lukë qaj? Po, jo shumë. Një kokër në mjafton për? Ndukët që po. Kam për shtypjen që po, por nëse do të na duhet, kemi sërish një kokër tjetër limoni. Edhe ta një vez, ne do përdhem me mustardin. Po. Një lukë mustard. Një lukë qaj. Qaj, po. Dhe do t'i përzije. E përdor shpesh majonezën? Rusia e ka në tradit e përdor majonezën, apo vetëm teksata rusa? Në fakt po, se kemi shumë recetat me majonezë edhe shumicët e salatëve bëjnë me majonezë. Kjo është ingredient shumë e rëndësishme për ne. Dhe të gjithë jeni kështu të dobët. Se majoneza ka shumë kalori. Jo të gjitha, por ne edhe levizim shumë, se ne kemi distancën të mëdhaje në Rusi. Rusi është të madhe. Nga njëri vënd në tjetërën. Po. Ata të dhëmaj? Po, tani do... Qëpar të duhet më thuaj? Po. Nëse ke nevoj për në tim? Po, na duhet edhe pak sheqer këtu. Do të hedhëm dhe pak sheqer të majoneza? Po, edhe pak kripë. Një majt lugë e gati, gjele? Do me thënë është lugë kafe, por është të është. Ali është mësuar me sy. Po, në fakt po, kjo është... E kam provuar të bëj një kanal në YouTube, edhe të tregoj si gatuan recetët, ndryshe, edhe pjesë me e vështirë për mua ishe se e ditë gjithë me sy, e zë mund të shpjegoj sa... Me masa. Sa me masa, po, sa dua. Dhe ti e ke aktive këtë adresën në YouTube, ku nxjerr recetat? Tani nuk jam aktive se të gjithë kohën e marrët me familje, me fëmijë. Por, po, për disa herë... Pra kjo të regon që e ke vërtet pasion kuzhinën. Po, është vërtet. Tani do marim vaj uliri. Po. Edhe do hedhim pak nga pak. Pra, po ta hedhu vaj në ulirët? Vetëm nga dalë, shumë nga dalë. Edhe përdhijem mirë, mjaft. Edhe sekreti është që bëjmë pak nga pak, pan nga pak, edhe përdhijem shumë mirë. Gjithë të përzirja është pra. Ndërko, prindrit e Emës si preferoj receta të tua? Po, ata pëlqen, por edhe vjera ime gatuan shumë mirë, është Masterchef në kuzhinë. Edhe unë mesoj shumë nga ajo. E pas të një konkurente, të fuqishme. Më thuaj ku të ndala. Kaq. Oke. Pra dhe vaj ulliri duhet hedhur për pasere. Po, kjo është sekreti. To bëjnë majonez but. Pra e thishë nga të bësh majonez? Po, nuk ka zgje, vetëm do të përderi shumë. Jepi? Kaq. Okej. Okay.
Dhe është një majonezë edhe më shëndetshme, se është realizuar në shtëpi apo jo, ndryshe nga majonezat që mund të vinë të gatshme. Një probleme ka kjo majonezë, se do të përdorësh brenda 4-5 ditë, kur është gati, do të mbash në frigorifer edhe për 4-5 ditë do përdorësh se pastaj prishet. Si çdo gjë që është natyrale. Jo si majonezat që i blem dhe i lëm aty të mbyllur. Po. Është ndryshe, ja, sërish vaj ulliri. Na doa më përsisht 150 ml vaj për këto, sasie, kaq. Ja, pas ke mësuar me masa tani. Por unë shikoj me sy. Pra ti vazhdo të gatuash kështu me sy, nuk e se ke masa në recetat e tua. Në fakt, jo, tani unë po bej buken, edhe mësoj të Davidi, se a i ka qefta pjek buk me muar, edhe me aji gatojnë me këshu me masat, se aji nuk kupton sa do hedhim, edhe me masat aji është me qarë. Në ndërkohë, Davidit, qëfar receta është preferon më shumë t'i gatuaj mami? Aji pëlqen në fakt edhe kuzhina ruse, edhe aji ka interes për kekut më shumë, se ka pëlqen shumë mbëlsirat. Ti ka qetë mbëlsira. Dhe ti a gatuan, do më thonë ti gatuan shpesh mbëlsira. Tani po se Davidi ka qef, por nuk e janë gjerët shumë të shëndechme dhe prandaj. Mundoj sa më rrath. Po Eno i hanë mbëlsira, se i dobet duke i qëtu. Eno edhe Eno hanë mbëlsira, por tani është dobet se... Lodhet shumë në punë. E ke lodhur, të thonë mamaja Enës në jema, ke lodhur djallin mërë, alja. Ma ke dopsuar. Mjafton? Po shikoj sa bukur ka bërë. Filloj të bëhet krema, apo jo kremose? Po, është si kremose. Edhe tani do hedhëm edhe... Kemi dhe lungën e limone, po ja hedhëm në fund? Po, në fund do hedhëm limone, me duket edhe pak me shumë vaj. Ka që duket? Që do t'ishte mënyra më e mirë, pra me vaj në gjitha të nga tërgove që edhe nëse anvisa që në ndekin nga ekrani e duan me mas, diku tek 150 gram vaj ulliri do t'ishte e nevojshme për majonezën që ne po bëjmë. Për ta kujtuar edhe njerë, ishin 3 kokra vez, vetëm të kuqet e vezës kemi marrë, një majluge gjele sheqer, një majluge krip, një lukë qaj mustard, dhe fillojmë të apërzim gradualisht dhe vajnë ulliri të hedhim per pasere, si kurse po bëm alja më mentalisht. Do hedhim apërsisht 4 lukë lengu, por shikojmë me su. Oke, më ta hedh? Po, hedh një, bravo. Edhe kjo do zbardon qikë. Tjetë të gjitha? Apo duhet të presë? Jo, me duke që edhe një tjetër, të shikon. Se imi me lukë gjellë, tani ti the që duhet qaj. Jo, gjellë, të gjellë. Edhe një tjetër, po. Ja, kemi sërish nëse do të nga duhet. Ndërkohë mish vazhdoni të dërgoni mesazhe, cili është organi i frymarrjes tek njeriu është pyetja që e kemi prezantuar dhe lançuar pak më parë, ende jeni në kohë për të na dërguar përgjigjet tuaja të sakta në 56666, nëse na shkruani nga Shqipëria dhe 55099 nëse na shkruani nga Kosova. Durata është aty duke ju pritur nga Aton Computers, një mouse shumë i bukur edhe në pamje, në një ngjyrë të veçantë. Roz, por pa tjetër edhe të jetë funksional, sidomos për njerëzit që kalojnë kohë të gjatë për balë kompjuterit dhe duhet që t'i kënë të gjithë aksesorët të letë për t'i përdorur. Dhe, majoneza ka përfunduar. O, tani do marim salat edhe kjo është pjesa ma e bukur. Vërtet, kjo është më bukur, është i përzim të gjitha bashkë. Po, edhe hamë. Do shta prandaj nga pëlqen ka i shumë salata ruse, se është shumë komode edhe për të konsumuar. Po, edhe është shumë bukur. Me gjitha të nëse bëjmë e këtë majonezën, që bërë ti duhet të ngrëm pa tjetër për 4 ditë maksimumi, apo jo? Po, edhe të mbash në frigoriferin, por zagonisht kur besh me në zohash shumë shpejt. Gjatë gjithë kozë dhe mbarosh. Se për vitëri, zjatë edhe një javë këtu tek ne salata ruse. E, edhe ne gatuajmë shumë salatat, edhe pastaj ham një javë, pa dale pa shpër. Ndodhe një taj gjë, pra kemi marrë të gjithë kulturën ruse, 100%. Êshtë vërtet kjo salata më e preferuar në Rusi, pëse është bërka që famshme në gjithë botë? Në është tradicionalin, edhe ne quajmë, jo nuk quajmë salat ruse, ne quajmë olivier. Olivier? Po, është quajmë në Rusi olivier. Që do të thotë, ka dhe një shpegim në Shqip, apo? Në fakt, është, me duke që është emër franqeze,
edhe ka mundësi që frymëzim ishte nga Franca, nuk e di se kemi shumë frymëzim në Franca në vitit të kaluar se por Olivier ka qenë shefi kuzhinës e ka gatuar për herë të parë apo jo? Po, po, jeni shumë drejt. Kështu që prandaj mban këtë emër, po ne shqiptarët nuk lodhemi kaq shumë të dimë emrin shefit. Themi sallatë ruse se nga ata e kemi mësuar dhe shijuar. Normale. Edhe hedhim pa kjo është sheqer. Të duhet krip, të duhet një lupë për kripën? Po, ju lutem. Ja të ndihmoj unë menjëherë. Dera. Pra do duhet i hedhim krip edhe sallatës. Edhe sallatës pa krip. Kjo është sipas dëshirës se edhe më duhet një krip, një luk tjetër për pa tjetër. Lukë madhe, gjelle? Po. Nuk tani po. Se majoneza ka shumë bukur si. Është lidhur mjaft mirë. Po. Edhe ngjyrën e ka ndryshe, është më e verdhë apo jo nga majoneza që ke? Po, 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 se sekreti është në të gjithë përbërësit, edhe vaj do jetë shumë mirë, edhe vezët do jetë freskëta. Ju në Rusi gjithmonë e bëni vetë majoneza? Jo, pa tjetër se jo, se ne kemi shumë lloj majoneze, është në kulturi jonë, edhe në dyqan mund të gjesh, nuk e di, 100 lloje, po. Majoneza, është vërtet? Po, edhe... Pra nuk është se e bëni vetë në pjesën më të madhe të rasteve? Disa njerëz bënë, besoj për këshu për qef, por mund të gjesh majonezë mirë, kurse këtu janë vetëm pak loja edhe për mua nuk janë shumë mirë, shumë shishme. Në thë majonezë në Shqipëri nuk të pëlqejnë. Se shqiptarat nuk keni kulturë për majonezë, keni kulturë për gjerët e tjera. Po, e vërtet, është nuk e kemi, atë që se kemi, se kemi. Edhe shiko sa shumë ka hedhur majonez, se zakonisht në qofë se gjesh salatë ruse në dyqan, është këshu, vetë majonez edhe pak patate. Sa do të të pyesja, fakt. Se ne këshu e mësuar, ka ish majonez, do të hedhim, se ne... Edhe shiko sa ka futur unë, se ashtu do jetë. Që të ndjem shien e këtyre, perimeve. Po, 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 fix. Është si salsë, salsë shumë e lehtë. Pra ndaj në nuk shëndoshëm. Po, pra, se ne hedhim më shumë majonezë perime. Kemi mësuar shumë sekrete në fakt me këtë recetën tënde, Alja. Edhe vërtet bëre shumë mirë që zgjodhe sallatën ruse. Po, isha e ndarrim ta shpjegoj si bëhet në sallatë dhe besoj që pëlqen. Ndërkohë do ta lëm këtu në tas apo dëshiron ta servirosh diku? Po, mund ta. Patjetër. Provojmë me çfarë. Me një pjatë, nuk e di cila është e duhur, apo ta zgjedhësh ti. Shumë bukur, po. Shumë mirë. Bëjmë si në restoran. Si në restoran, po. Për ta servir. Ndërkohë brusketa që do të gatuaj tani Eno me Florin. I gatuan ndonjëherë në shtëpi apo i zgjodhi për emisionin tonë sot? Eno po, bën edhe brusketa, por shumë rrallë. Shumë rrallë. Do të thënë dhe ti do kesh fatin shumë rrallë të shijosh sot brusketa nga Eno. Po. Të lumshin duart, Alja. Po. Fantastike, faleminderit shumë që u mundove për këtë pjatë që do ta vëmë këtu që e në ta shoj gjatë gjithë kohës që e ka sfidën shumë të vështirë dhe minjerë do të bëhet gati të vitani të gatuaj brusketat bashkë me Florin, në shkëm pak farin publicitet dhe rikëthejmë sërish në këndin e kuzhinës.